Një çift nga Vlora që tentuan të grabisin me dhunja argjendari në Shkodër janë lënë në burg nga gjykata e qytetit verior. Arben dhe Anisa Hoxha u arrestuan mes ditën e 27 janarit nga forcat e rendit pasi tentuan të vidhnin argjendarin duke i hedhur spray në fytyrë pronares së dyqanit. Ngjarja ndodhi rreth orës 13 në lagjen Vasil Shanto. Nga pamjet e kamerave të sigurisë të publikuara nga Gazeta Panorama, shihet momenti kur Arben dhe Anisa Hoxha hynë argjendari si klient të zakonshëm. Pronarët u tregojnë bizhut mbi banak dhe në atë moment 31 vjeçaria i hedh spray në fytyrë pronarës së argjendarisë, e cila kishte pranë bashkëshortin e saj. Çifti i bashkëshortëve më pas marrin bizhut dhe tentojnë të dalin jashtë, por janë përballur me pronarët, të cilët i kanë ndaluar tek dera duke i marrë stolit me vlerë. Falë rezistencës së pronarëve të argjendarisë, ata u larguan nga dyqani pa marrë asgjë dhe pak momente më vonë janë vendosur në pranga nga uniformat blu. Në cilësinë e provës materiale u sekuestrua dhe makina që kishin në përdorim Arben dhe Anisa Hoxha, si dhe dy palë targa false. Ende nuk di nëse çifti është përfshirë në grabitjet të tjera, si edhe nuk ka shumë informacione mbi të shkuarën e dy të arrestuarve nga Vlora. Megjithatë, nga një vështrim në rrjetet sociale, vjet re se 32 vjeçari dhe bashkëshortja e tij reklamojnë një jetë luksoze. Përveç pijeve të shtrenjta, çifti i të rinjve pozojnë edhe me orë Rolex apo varse floriri, pa lënë mënjanë rrobat e shtrenjta.